Për mirë funksionimin e moratoriumit të pijeve, rolin kyç do ta kenë kryebashkiakët. Kështu është shprehur ministri i Mjedisit Lefter Kokaj gjatë një takimi. Ky moratorium pa specialist fushës, pa njerëz të arsimuar, pa ekspertizë nevojshme specialistëve, nuk besoj se do të funksionojë në mënyrë të rregullt. Sigurisht kërkon impenjim maksimal nga ana e kryetarëve të bashkisë, pyet një aset shumë i çmuar kombëtar, t'jeni të bindur që është shumë e rëndësishme menaxhimi i pyjeve. Ndërkohë, për zëvendës kryeministri Niko Peleshi, të gjitha politikat për mbrojtjen e mjedisit kanë dështuar në 25 vite, e tashmë janë të nevojshme ndërhyrjet në kodin penal për të ndëshkuar shkelësit. Shifrat tregojnë se duhet një punë jashtëzakonisht shumë e madhe për të mbrojtur pyjet nga njëra anë, por edhe për të pyllëzuar dhe rigjeneruar. Kështu që vendosëm të ndajmë forcat. Disa ndryshime që u afishuan edhe në ekran do të propozohen për të përfshirë në kodin penal, duke cilësuar vepra penale, ndotjen e mjedisit, kesh frytëzimin e pyjeve dhe ndotjen e ajrit në veçanti, për ta mbështetur aksionin tonë të përbashkët, punën tuaj të përditshme, të drejtorive pyjore të bashkive që do të krijohen tani mbas decentralizimit. Së shpejti pritet që të kalojë në kuvend një ligj i ri për administrimin e pyjeve, ndërsa është vendosur tashmë edhe moratoriumi i pyjeve.